Gjykata e Tiranës vendosi masën e arrestit me burg për Admir Tafilin për dy akuza, ato të largimit nga vendi i vuajtjes së dënimit dhe për akuzën e armbajtjes pa leje. Trupi gjykues ka vendosur ta lërë në burg Tafilin, fillimisht për këto dy akuza, ndërsa ditën e hënë pritet që prokuroria të dorëzojë në gjykatë provat për vlerësimin e masës së sigurisë për akuzën e vrasjes së dy fish të vëllezërve Pietrushi. Tafili ka qenë i pranishëm në seancë gjyqësore dhe më pas nën masa të rrepta sigurie është transferuar drejt qelive të burgut 313. Admir Tafili u arrestua në Tiranë pas shpalljes në kërkim si dyshuari kryesor për vrasjen e vëllezërve Pietrushi. Arrestimi i tij u bë mundur në periferi të Tiranës nga forcat Renea. Ai ishte arratisur nga burgu në tetor të vitit 2010, ndërsa vuante dënimin me 24 vjet burg për plagosjen e i shefit të policisë në Malsinë e Madhe. Ai akuzohet për ekzekutimin e dy vëllezërve nga fshati Grudi i Shkodrës, të cilët u vranë ndërsa ishin duke shkuar në punë. Nikolin Pietrushi, 43 vjeç dhe Gjovalin Pietrushi, 25 vjeç, u qelluan për vdekje në një pritë të ngritur posaçërisht, ndërsa ishin duke udhëtuar me një mjet tip Audi.